Të transmetuar mbrëmjen e dieshme në Report Televizion. 17 është numri i personave të prekur me koronavirus gjatë 24 orëve të fundit, ndërsa është rritur numri i personave të shëruar. 23 janë shëruar në 24 orë, duke çuar numrin në total të shëruarve në 154. Kredia e marrë përmes garancisë sovrane shtetërore duhet të shlyhet brenda 2 vitesh, ndërsa bizneset s'mund të marrin kredi më shumë se 3 paga mujore për punonjësit. Për t'i ardhur sado pak në ndihmë në situatën e vështirë të krijuar për shkak të koronavirusit, Report Televizion me moton me çdo polic përballë Covid-19 ka dhuruar për policinë e Tiranës 1000 dezinfektant. Koronavirusi ndryshon planin për ndërtimin e Thumanës. Kryeministri Rama inspektoi punimet dhe tha se do të punohet me 3 turne dhe ndërtimi i banesave individuale do të përfundojë deri në fund të vitit, ndërsa banesat shumëkatëshe në një afat tjetër. Demokrati Lulzim Basha mbështet masat e marra nga qeveria shqiptare për respektimin e distancimit social. Basha i bën thirrje qytetarëve të respektojnë rregullat për të mbrojtur nga Covid-19. ISHP kërkon ndihmën e policisë për të identifikuar të gjithë kontaktet e çiftit me Covid-19 në Elbasan që mbante biznesin e hapur. Deri më tani, sipas burimeve mësohet se janë testuar 45 persona që kanë patur kontakte me çiftin. Komiteti Ekzekutiv i FSHF-s miratoi planin për të marrë kredi me garanci sovrane në shifrën e 1 milion eurove, përmes të cilit do t'i vinë ndihmë futbollit që është prekur nga kriza financiare e krijuar për shkak të Covid-19. 1939 viktima janë shkaktuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për shkak të koronavirusit, duke e thyer rekordin, ndërsa presidenti Trump ka sulmuar OBSH-n dhe e ka kërcënuar se do të pezullojë fondet për të. Nisim tani të njëjmë gjërësisht me informacionet e deri tanishme të ditës përgatitur nga redaksia e informacionit në Report Televizion. 75% e shqiptarëve mendojnë se qeveria veproi mirë, shpejt dhe në kohën e duhur për të përballuar situatën e pandemisë, por janë skeptik për sa i përket mbështetjes ekonomike. Këto janë disa nga përfundimet e sondazhit të zhvilluar nga shoqëria MG Research në bashkëpunim me Report Televizion. Report Televizion dhe shoqëria italiane MG Research me drejtues Roberto Baltesarin zhvillua një sondazh në të gjithë territorin e Shqipërisë dhe veriun e Italisë, ku shqiptarët u pyeten se si po menaxhohet situata e Covid-19 dhe italianët çfarë mendojnë për Shqipërinë pas dërgimit të 30 mjekëve shqiptar në Itali për të përballuar numrin e lartë të pacientëve me Covid-19. Nga sondazhi i MG Research në bashkëpunim me Report Televizion, ka rezultuar se 78% e shqiptarëve mendojnë se qeveria reagoi mirë në momentin e duhur dhe me shpejtësi për të përballuar situatën e krijuar nga koronavirusi. Si ka reaguar qeveria e Edi Ramës në përballimin e epidemisë së koronavirusit? Mirë në momentin e duhur me shpejtësi, 78%, keq me vonesë shumë ngadalë, 22%. 75% e shqiptarëve nuk i gjykojnë të ashpra masat e ndërmarra nga qeveria, por të drejta dhe të domosdoshme. Ndërsa sa i përket ndihmës ekonomike, ata janë skeptik për mbështetjen e qeverisë. 58% e shqiptarëve i gjykojnë masat ekonomike të ndërmarra nga qeveria të drejta dhe të mjaftueshme. Komplet të pamjaftueshme 29%, diskriminuese dhe selektive 13%. Sondazhi i kryer në Itali ka treguar se italianët kanë përmirësuar mendimin për shqiptarët dhe këtu gjesti i dërgimit të 30 mjekëve dhe infermierëve shqiptar në Itali, shoqëruar edhe nga fjalimi i kryeministrit Edi Rama, kanë sjellë një ndryshim domethënës të imazhit të shqiptarëve tek italianët. 95.6% prej tyre thanë se është përmirësuar mendimi për shqiptarët. Ka ndryshuar mendimi juaj për shqiptarët, pra ka ndryshuar mendimi i shtetasëve italianë për shqiptarët. Është përmirësuar 95.6%. Ndërsa një tjetër e dhënë tejet surprizuese. Të pyetur italianët mbi preferencën për politikan, ata kanë zgjedhur kryeministrin Edi Rama si politikanin më të pëlqyer në botë, vetëm pak pikë poshtë kryeministrit të tyre, Giuseppe Conte. Kemi marrë vetëm emrin e Contes që ka një përgjueshmëri shumë të lartë, 67.3%. Dhe lista është e tillë. Edi Rama nga Shqipëria 62.8%. Drejtuesi MG Research Roberto Baltasari ka deklaruar në emisionin e Repolitik se kryeministri Edi Rama pëlqejet nga disa shtresa të shoqërisë italiane. Lista e liderëve botëror kryesohet nga Giuseppe Conte me 67%, Edi Rama i dyti me 62%,
presidenti i Rusisë Vladimir Putin me 52%, presidenti francez 41%, Xi Jinping i Kinës 33%, Mitsotakis i Greqisë 33%, Donald Trump i Shteteve të Bashkuara të Amerikës 28%, Boris Johnson kryeministri britanik 23% dhe në vend të fundit kancelarja gjermane Angela Merkel me 17%. Merkel në Gjermani pra 17.8%. Sondazhi i shoqërisë italiane MG Research pyeti qytetarët shqiptarë dhe mbi preferencat e tyre politike nëse zgjedhjet do të zhvilloheshin sot. Partia Socialiste e vetme do të merrte 51 deri në 55% të votave, e ndërsa edhe Partia Demokratike shënon rritje, ndërsa Lëvizja Socialiste për Integrim rënje të ndjeshme. Nëse do të shkojë sot në votime ose nesër në votime për të zgjedhur një parlament të ri, për kë do të votonit? Sondazhi i shoqërisë italiane MG Research pyeti qytetarët shqiptarë dhe mbi preferencat e tyre politike nëse zgjedhjet do të zhvilloheshin sot. Partia Socialiste e vetme do të merrte 51% deri në 55% të votave, Partia Demokratike 32 deri në 36% të votave dhe Lëvizja Socialiste për Integrim 2 deri në 4% të votave, ndërsa partitë e tjera 9 deri në 11%. Në sondazh vjetre se krahasuar me zgjedhjet e 2017-s, ku mori 48.3%, Partia Socialiste ka një rritje të konsiderueshme, duke e kapërcyer në 51 deri në 55%. Rritje ka edhe Partia Demokratike, e cila nga 28.9% që mori në 2017, nëse zgjedhjet do të mbaheshin sot, do të merrte 32 deri në 36%. Ndërsa bie në sy rënja drastike e LSI-s, aleatja kryesore e PD-s, pasi nga 14.3% që mori në zgjedhjet e 2017-s, aktualisht gëzon vetëm 2 deri në 4% të elektoratit. Por janë rritur edhe partitë e tjera që në 2017 kishin mbështetjen e popullit 8.8%, nëse zgjedhjet do të mbaheshin sot, do të merrnin 9 deri në 11%. Kujtojmë që Roberto Baltasari ka paralajmëruar me parashikimet e tij rezultatet e zgjedhjeve të 2013-s, 2015-s dhe 2017-s. Dhe Partinë Demokratike që shkon nga 29% kalon sipas këtyre të dhënave nga 32 deri në 36%. Shohim tani situatën nga koronavirusi në vendin tonë. Gjatë 24 orëve të fundit janë regjistruar 17 raste të reja të konfirmuar pozitiv me COVID-19, duke çuar në 400 numrin e të infektuarve në rang republike. Janë 58 pacientë të cilët vijojnë të qëndrojnë të shtruar në 2 spitalet COVID në vendin tonë, e sa i takon të shëruarve në 24 orët e fundit janë 23, 5 prej të cilëve bëjnë pjesë në personelin mjekësor. Kemi gjithsej 22 viktima që prej fillimit të kësaj situate dhe 154 të shëruar. 17 raste të reja me COVID-19 janë shënuar në vendin tonë gjatë 24 orëve të fundit, 11 raste më shumë se një ditë më parë. Në total, numri të prekurve ka shkuar në 400. Në 24 orët e fundit janë testuar 236 persona të dyshuar, prej të cilët janë konfirmuar 17 raste të reja me COVID-19. Deri në këto momente janë testuar 2989 raste të dyshuara, prej të cilave të konfirmuara me COVID-19 400 raste. Gjatë 24 orëve të fundit, 23 pacientë të tjerë janë shtuar listës së dëshëruarve, duke çuar në total numrin e dëshëruarve në 154. Mes të shëruarve të 24 orëve të fundit kanë qenë edhe 5 personel shëndetësor, 1 mjeke dhe 4 infermier, duke çuar kështu në 27 numrin e mjekëve dhe infermierëve të shëruar nga COVID-19. Drejtoresha e ISHP-s Albana Fiço në deklaratën e përditshme të Ministrisë së Shëndetësisë njoftoi se në 2 spitalet COVID janë 58 pacientë të shtruar që po marrin shërbim shëndetësor, shifër kjo që tregon ulje të numrit të pacientëve që janë shtruar në spitale. Në shërbimin infektiv aktualisht gjenden 52 të shtruar, 5 prej të cilëve janë në terapi intensive. Në spitalin COVID-2 Shefqet Ndroqi janë 6 pacientë të shtruar gjithsej, nga këta 5 në terapi intensive, 1 në pavion, ndërsa 4 pacientë janë të intubuar. Totali i të 2 spitaleve shkon në 58 pacientë. Nga 17 rastet e konfirmuara pozitive ditën e sotme, 9 janë në Tiranë, 1 në Elbasan, 6 në Fier dhe 1 në Shkodër. Nisur nga hetimet epidemiologjike, transmetimi i infeksionit ka ndodhur në rrethet familjare. Burime për Report Televizion bëjnë me dije se 6 personat e infektuar në Fier janë antarë të një familje. Një prej tyre është një fëmijë moshës 10 vjeç. Familja jeton në një fshat të qytetit të Fierit dhe nuk dihet si janë infektuar. Menjëherë pas deklaratës së ministrisë janë dezinfektuar rrugët, muret dhe rrugicat, të cilat janë frekuentuar nga familja e prekur. Deri më tani në vendin tonë për shkak të COVID-19 janë shënuar 22 viktima.
Instituti i Shëndetit Publik në Elbasani ka kërkuar policisë që të hapen kamerat e sigurisë ku rezultuan pozitiv me koronavirus 2 pronarët e lokalit Burre Grua. Pak ditë më parë u publikuar rasti i këtij çifti të cilët vijonin që të mbanin hapur lokalin e tyre edhe pse ishte vendosur mbyllja. Me synim gjurmimin e rasteve të tjera që kanë të bëjnë me këtë situatë, tashmë ISHP në Elbasan ka kërkuar ndihmën e policisë. Deri më tani, burimet bëjnë të ditur se janë marrë në total 45 mostrat personave që kanë patur kontakt me çiftin gjatë kohës që lokali qëndronte hapur. $11 miliard është fondi garanci sovrane i vënë në dispozicion të bizneseve që do të marrin kredi pra bankave të nivelit të dytë për të paguar punonjësit e tyre. Bizneset nuk do të marrin kredi më shumë se 3 paga mujore të punonjësve. Norma interesi do të jetë 2.85% dhe duhet të shlyhet brenda 2 viteve, ndërsa 3 muajt e parë pas marrjes së kredis nuk do të paguhen këstet. $11 miliard është garancia sovrane e vënë në dispozicion të 12 bankave të nivelit të dytë, që duhet të japin kredi për bizneset e prekura nga masat kundër COVID-19 në mënyrë që subjektet të paguajnë punonjësit e tyre. Kredia do të jetë me normë interesi preferencial, që nuk do të jetë më e lartë se 2.85%, ndërkohë risku i kredisë i kalon automatikisht shtetit, që nga momenti që aprovohet kredia nga bankat e nivelit të dytë, biznesi do të ketë 2 vite afat për të shlyer atë me koste, ndërsa në marrëveshjen e mirëkuptimit që do të nënshkruhet mes biznesit dhe bankës, do të përcaktohen edhe terma të tjerë, siç është edhe kosti që do të paguajë çdo muaj biznesi. Në VKM janë përcaktuar disa terma kyç që duhet të respektohen. Aty është saktësuar fakti që bizneset nuk mund të marrin më shumë kredi se vlera e 3 pagave mujore brute të punonjësve të deklaruar, dhe ndryshe nga paketa e parë ku punonjësve ju dhan ndihmë nga shteti 26.000 lekë në muaj, me këtë kredi biznesi mund të shlyejë pagat e punonjësve deri në 150.000 lekë. Pra në listën e punonjësve të biznesit nuk mund të përfitojnë paga ata që marrin më shumë se 150.000 lekë në muaj. Përfitimi dhe përdorimi i fondeve do të bëhet bazuar në listë pagesat e procesuara pranë bankave për muajin shkurt, ndërsa në 3 muajt e parë pas aprovimit të kredisë, huamarrësi nuk do të paguajë principal, por do të merret përsipër nga Ministria e Financave, e cila do të ketë një rol ndërmjetësues dhe mbikëqyrës mes bankës dhe subjektit. Po ashtu, në rast se subjekti nuk paguan këstin e kredisë, banka i drejtohet me shkresë Ministrisë së Financave për pagesën dhe brenda 15 ditësh, Ministria autorizon transfertën e pagesës ose pagesave për huadhënësin. Ky vendim i vjen në ndihmë të gjithë bizneseve të prekura me xhiro nga 0 deri në 14 milion lekë, por edhe biznesit të madh, i cili nuk ka përfituar deri më tani duke u dhënë mundësinë atyre që të marrin kredi për pagat e punonjësve dhe shteti del garant. Jo vetëm mjekët dhe infermierët janë të rrezikuar përballë luftës me koronavirusin, por edhe uniformat blu, të cilët her pas here, edhe pse me punën e tyre të padukshme për rent dhe siguri, janë po kaq të rrezikuar përballë koronavirusit. Për të vlerësuar kontributin e tyre në këtë situatë, Report Televizion me moton me çdo polic përballë COVID-19 ka ofruar 1000 dezinfektantë për punonjësit e policisë së drejtorisë vendore në Tiranë, një gest ky i cili është vlerësuar së tepërmi nga kreu i këtij institucioni Rebania Upaj. Përveç kësaj, ai ka gjetur rastin të bëjë edhe një herë apel qytetarëve për masa dhe rregulla që duhet të respektojnë me qëllim që të dalim të gjithë të fituar nga kjo situatë. Me moton Report Televizion me çdo polic përballë COVID-19, televizioni ynë është solidarizuar me policinë e Tiranës, të cilët në 24 orët e punës së tyre janë po aq të ekspozuar sa dhe mjekët e frontit të luftës me COVID-19. 1000 dezinfektantët e dhuruara nga Report Televizion u shpërndan për patrullat shigjeta, ato të rendit, si dhe sallën operative të Drejtorisë së Policisë Tiranë. Kreu i njësisë shigjeta, Krenar Gjokutaj, vlerësoi këtë gest, ndërsa bëri apel qytetarëve të respektojnë rregullat. Moshat e treta, të rinë në shtëpi dhe mos e lëvizin, dhe sa më pak lëvizje dhe për personat e tjerë që nuk kanë ndonjë aktivitet ose që nuk janë në punë. Të qëndrojnë sa më shumë në shtëpi, që ta kalojnë me sukses të virusit. Që në xhepin tuaj.
Kreu i policisë së Tiranës, Rebania Ubaj, duke vlerësuar ndihmesën e Report Televizion, u shpreh se kjo situatë do të kalohet. Kjo është një ndihmë shumë e madhe për ne, aq më tepër kur vjen nga një televizion siç jeni ju, ne së bashku me ju jemi në frontin e parë. Është koha të distancohemi, të ruajmë distancat, të ruajmë veten, të ruajmë familjen, të ruajmë shoqërinë. Ju falenderit pamas ju të shtypit që jeni të palodhur dhe krah nesh në këtë situatë kaq të vështirë. S'mund të japim dorë njëri tjetrit, po të paktën kjo t'ju shoqërojë në xhepin tuaj çdo ditë. Dhe për të kujtuar që Report Televizion dhe media ju monitoron, ju vëzhgon dhe pasqyron punën tuaj. Për numri 2 të policisë së Tiranës, Dimitraj Ziu, media mbetet një partner i rëndësishëm në punën e policisë, ndërsa sipas tij, qytetarët duhet të mos zënë linjën e 112-s. Ajo çka ne bëm është se për të qenë pranë këtyre punonjësve të policisë shtetit në frontin e parë, kemi trokitur në sallën operative. Vajza e djemnë në uniformë të cilët janë të padukshëm, por janë zëri që na lidh këto ditë vështira. Ndërsa kemi ndarë për çdo tryez Report Televizion desinfektantin me policinë përballë Covid-19, do të kemi edhe një komunikim me nëndrejtori i policisë kryeqytetit, zotin Dimitraj Ziu. Në radhë parë unë duhet falenderoj Report Televizion që na u gjet sot në të ditë me kondima që i dha strukturës policisë shtetit në lidhje me problematikat që kemi tek numri 112, që qytetarët të marrin të 112 në lidhje me procesin e situatës që kemi për virusin, për situatat për qytetarët që kanë nevojë ndihmë mjekësore. Nëse qytetarët do të marrin për probleme që nuk i takojnë kësaj situate, atëherë ne do të kemi shumë probleme siç i kemi deri më sot, që 112 zakonisht dele zënë, po dhe qytetarët duhet të jenë pak më të durueshëm. Report Televizion shpreh solidaritetin me çdo që sot është përballë kësaj situate, duke pasqyruar me korreksi dhe të vërtetat me çdo kush përfshi edhe punën e policisë. Koronavirusi ndryshon planet për rindërtimin e qytetës së Thumanës, ku qindra banor ndodhen në qiell të hapur për shkak të situatës së krijuar nga tërmeti i 26 nëntorit. Ditën e sotme ka nisur nga puna edhe rindërtimi për se takon banesave individuale, afati të cilave do të përfundoj brenda fundit të këtij viti. Se takon banesave të tjera shumëkatëshe, ato do të rifillojnë në një moment të dytë pasi të kalojë situata nga koronavirusi. Tani, më vërsi se nga doli Ky ka komplikuar në fakt objektiva. Ky është mix, po i vëm çmos që ta çojmë drejt vitit të ri me sukses për tani si bëjmë do të gjithë, besoj për shumicën e atyre që i kanë shpirtin individuale do bëjmë çmos ta çojmë me sukses deri për vitin. Do bëjmë çmos të punojmë për 3 turne, me 4 turne nuk e di. Okej. Kryedemokrati Lulzim Basha mbështet masat e marra nga qeveria shqiptare për respektimin e distancimit social. Në një reagim në rrjetet sociale, Basha shkruan se si shumë prej jush sot dola për disa blerje dhe pash me kënaqësi respektimin e rregullave të distancimit social. Ndonse është një ditë e bukur pranvere, nuk duhet të harrojmë që jemi në kushtet e emergjencës dhe karantinës. Ndaj duhet ju përsërisërish thirrjen time të respektoni të gjitha udhëzimet mbi distancimin social, sidomos kur jeni jashtë për nevojat e ditës. Gjatë reagimit të tij, kryedemokrati këshillon që të ruhet me fanatizëm distanca 1.5 metër. E di që për shumë prej jush po bëhet e vështirë, por ju lutem, mendoni se në këtë mënyrë po ruani veten, familjen dhe të afërmit tuaj. Çdo ditë sakrificë për të ruajtur jetën dhe shëndetin është një betejë e fituar. Bashk do t'ja dalim, përfundon reagimin e tij kryedemokrati Lulzim Basha. Ish deputeti i Partisë Demokratike Bars Pahia nga Siria Blu ka dhënë sot një deklaratë ku ka akuzuar qeverinë se ka qenë e papërgatitur për të përballuar situatën e krijuar nga koronavirusi në vendin tonë. Sipas Pahias, Shqipëria kishte pakite për të testuar sa më shumë të dyshuar, sepse qeveria veproi me shumë vonesë për t'i siguruar pavarësisht thirrjeve të hershme të bëra nga Partia Demokratike.
Në përpjekje për të mbuluar dështimin në furnizimin e mjaftueshëm me kite për teste, Edi Rama e mbajti sekret sasinë e tyre dhe kur u detyrua të fliste, ai gënjeu. Deklarata e tij se ne jemi të gatshëm të bëjmë 2000 teste në ditë u përgënjeshtrua nga Ministra e Shëndetësisë dhe nga vetë Komiteti i Ekspertëve të Edi Ramës. E vërteta është se ne na kanë mbetur vetëm 2000 teste, se furnizimet i kemi kërkuar me vonesë pas shpërthimit të virusit në vend dhe se na kanë gënjur gjatë gjithë kohës për gjoja marrjen e masave. E vërteta është se Shqipëria jo vetëm nuk ka një sasi të tillë për të kryer 2000 teste në ditë, siç thot Edi Rama, numri i vogël i testimeve fsheh përhapjen reale të virusit. Sa më pak testime, aq më e pakët mundësia për të izoluar virusin. Partia Demokratike i bën thirrje qeverisë të rrisë numrin e testimeve mes qytetarëve. Kështu do të dimë për masën reale të dëmit të shkaktuar, të papenguar nga gënjeshtrat e kryeministrit dhe do të kuptojmë më mirë se kur mund të kthehemi në normalitet. Report Televizion ka zbardhur listën e institucioneve kushtetuese të cilat kanë marrë një kërkesë nga Vendi i Shqipërisë për përgjysmimin e pagave si ndihmë në kuadër edhe të situatës së krijuar nga koronavirusi. Deri më tani pozitivisht kësaj kërkese janë përgjigjur krerët e 2 institucioneve, Kontrollit të Lartë të Shtetit Bujar Leskaj dhe Prokurorisë së Përgjithshme Olcian Çelaj. Vendi i Shqipërisë është drejtuar tek zyrtare 30 institucioneve kushtetuese për të kontribuar vullnetarisht me përgjysmimin e rrogës për përballimin e situatës nga COVID-19. Kjo kërkesë e Kuvendit firmosur nga Gramoz Ruçi është drejtuar këtyre institucioneve në kuadër të masave për të lehtësuar përballimin e situatës së pandemisë krijuar nga COVID-19. Në listën e plotë të institucioneve të siguruar nga Report Televizion, përfshihen guvernatori i Bankës së Shqipërisë Gensejko Spak, GKKO, KLP, KLG, KPA, KPK, ILD, Prokuroria e Përgjithshme e të tjerë. Deri tani thirrjes është përgjigjur kreu i KLSH-s Bujar Leskaj, i cili ka dhënë gjysmë të pagës së tij nga muaji mars deri në dhjetor të vitit 2020. KLSH ka marrë vendimin edhe për shkurtimin e fondeve buxhetore në favor të buxhetit të shtetit për përballimin e situatës. Por edhe kryeprokurori i Përgjithshëm Olcian Çelaj është përgjigjur pozitivisht kësaj kërkese. Çela shpreh se ky akt është detyrim moral dhe qytetar, por ka saktësuar gjithashtu se paga e magjistratëve preket vetëm me ligj, ndaj kushdo që do të kontribuojë do ta bëjë vullnetarisht, ndërsa 28 institucionet e tjera nuk i janë përgjigjur ende nismës. Qytetarët për Report TV janë shprehur se ky veprim është një detyrim moral për këto institucione. Po që se flasin për detyrën moral, ata duhet të ishin përgjigjur. Do ta pranonin këtë. Duket që janë jashtë detyrës morale. Atëherë të vendoset me ligj. Shumë biznese mund të jenë mbyllur, shumë qytetar mund të jetë prekur paga e tyre. Ndoshta pse dhe ajo stres të shoqërisë, ku ndoshta ata duhet mund të kenë më të larta, mund të kontribuojnë me dëshira apo jo në ndihmë të situatës. Po patjetër. Në këtë situatë të vështirë për të gjithë, duhet kontribuojnë të gjithë. Deri më tani një pjesë e madhe nuk është përgjigjur thirrjes së Kuvendit. Si e gjykoni ju këtë? Çështja e tyre, çështja e ndërgjegje. Mendoni se kanë një përgjegjësi morale? Po patjetër, ata të parët. Pastaj ne të tjerë. Faleminderit juve. Më herët me vendim të Këshillit të Ministrave është përgjysmuar për një periudhë 3 mujore paga e kryeministrit, kabinetit qeveritar, deputetëve, ndërsa presidenca u ofrua në mënyrë vullnetare për të hequr dorë nga 50% e pagës. Të gjitha kartat e identitetit, të cilat kanë skaduar në vitin 2020, janë të vlefshme dhe mund të përdoren për çdo shërbim bankar. Ka qenë ky sqarimi i bërë nga kryeministri Edi Rama pas ankesave të shumta nga ana e qytetarëve, të cilat kanë hasur vështirësi për të marrë pagesën e luftës apo shërbime të tjera në bank. Nisur edhe nga situata emergjente me të cilën po përballet vendi me COVID-19 dhe nga pamundësia për rinovimin e kartave të identitetit, kreu i qeverisë ka theksuar se është e mjaftueshme marrja e një certifikate në portalin qeveritar i Albania.al. Bashkëngjitur Rama ka publikuar dokumentin e dërguar drejtorëve të bankave të nivelit të dytë nga ministri i Brendshëm Sandër Leshaj, që t'u njohin kartat deri në përfundim të situatës emergjente.
Policia vijon me kontrollin e masave përsa i takon parandalimit prapjes koronavirusit në vendin ton, e ndërsa nuk mungojnë edhe ndëshkime dhe masat administrative. Gjatë 24 orëve të fundit janë ndëshkuar me gjop 230 këmbësor dhe përdorues bicikletash, të cilët kanë thyer orarin e lejuar për qarkullimin, e ndërsa nuk kanë patur ndonjë emergjencë për të lëvizur, e ndërsa janë po ashtu 20 drejtues automjetesh, të cilët kanë marrë edhe ndëshkimin pezullim të lejes së drejtimit të patentave për 3 vite, po ashtu edhe bllokim të automjetit të tyre. 230 këmbësor janë ndëshkuar në 24 orët e fundit në të gjithë vendin nga policia, pasi lëviznin në këmbë apo me biciklet, pa ndonjë arsye apo emergjencë, çka solli gjobitjen e tyre me 10.000 lekë secili. Po në 24 orët e fundit, 20 shoferë janë ndëshkuar me heqje patentash dhe sekuestrimin e makinave si pasojë masave të veçanta të aktit normativ, gjatë kozjatës së periudhës së infeksionit të shkaktuar nga virusi COVID-19. Sa kaq, në të gjithë vendin nuk konstatuan 9 njësi tregtie që nuk zbatuan orarin e mbylljes së aktivitetit të tyre, administratorët e të cilëve u ndëshkuan me masën administrative për 100.000 lekësh secili. Nga ana tjetër, nuk munguan as procedimet. Në Tiranë, një person nuk procedua penalisht për veprën penale mosbindje ndaj urdhrit të punojësit të policisë së rendit publik, pasi në kundërshtim me aktin normativ, i ka shërbyer kafe qytetarëve në dyqanin e tij fur buke pasiceri dhe nuk i është bindur urdhrit të punojësve të policisë për mos ushtrimin e këtij aktiviteti deri në përfundim të fatkeqësisë natyrore me COVID-19. Në pikën kufitare të Kakavijës vijojnë të qëndrojnë në tokë neutrale 10 shtetas shqiptar. Emigrantët kërkojnë që të kalojnë në territorin shqiptar dhe që të mund të vetë karantinohen në banesat e tyre dhe jo në hotele pasi nuk kanë mundësi financiare. E ndërsa janë lejuar të kalojnë vetëm 5 emigrantë. Ndërkohë, situata në Kapshtic paraqitet se vetëm 5 nga 23 emigrantët janë lejuar të kalojnë në Shqipëri pasi nuk janë rezidencë në Greqi. 5 nga 15 shtetasit shqiptar në Kakavi janë lejuar që të kalojnë në Shqipëri, ndërkohë vijojnë të qëndrojnë në tokë neutrale në pikën kufitare dhe 10 emigrantë të tjerë, të cilët janë rezident në Greqi. Në këtë dogan kufiri është izoluar dhe janë vendosur porta hekuri për të mos lejuar kalimin e emigrantëve. 3 për emigrantëve tentuan që të kalonin në këmbë kufirin, por janë kapur nga policia kufitare e Kakavijës. Emigrantët kërkojnë që të kalojnë në territorin shqiptar dhe që të mund të vetë karantinohen në banesat e tyre dhe jo në hotele pasi nuk kanë mundësi ekonomike. Ne jemi bllokuar nga qeveria jonë për arsyet e moskalimit doganës, nga që inat pa mundë me pagu të detyrimet që kërkon qeveria, ne kërkojmë karantinim në familjet tona, pa pagesë që është në shtet, se inat pa mundshëm. Kina qenë për familje, mi fjallë, nuk kina qenë punë, pjesa më e madhe, edhe ato që kanë punu nërtha me ditë. Pra ne kërkojmë që të jepet e zgjidhje, kërkojmë mediat vinë nda mbështetjen, nda përcjellin shqetësimin tonë. Jena pa ushqim, pa hongër, pa pi, kështu që kërkojmë maksimumin për mbështetjes. Ata shtetas shqiptar që janë rezident në Greqi nuk do të lejohet që të kalojnë kufirin, kjo në kuadër të masave për parandalimin dhe mbrojtjen nga koronavirusi. Ndërkohë në pikën kufitare të Kapshticës aktualisht janë 23 shtetas shqiptar, 18 prej tyre janë rezident në Greqi, ndaj do të lejohet që të kalojnë vetëm 5 prej tyre, të cilët do të karantinohen në hotele, të tjerët do të kthehen sërish në Greqi. Emigrantët të cilët do lejohen të futen në Shqipëri do të vetë karantinohen për 2 javë në hotelin më të afërt të pikës kufitare me shpenzimet e tyre. Gratë shtatzëna janë më imune ndaj COVID-19, kështu ka deklaruar zëvendës drejtori i maternitetit Koço Glozheni në një intervistë për Report Televizion. E ndërsa ka qetësuar nënat shtatzëna, mjeku është të shprehur se duhet respektojnë njësoj si të gjithë masat e marra. Nga 10 marsi deri më tani, 205 foshnjë kanë ardhur në jetë si një sinjal shprese dhe optimizmi. Çdo grua shtatzën që hyn në martinitet shihet nga mjekët si një person i infektuar, thot zëvendës drejtori i martinitetit të ri Koço Glozheni, Ilir Tasha, si e vetmja formë për të mbrojtur ato, por edhe veten. Për Report Televizion, Tasha qetësoi nënat shtatzan, duke thënë se ato janë më imune krahasuar me pjesën tjetër të popullsisë përballë këtij virusi, por kjo nuk do të thotë se nuk duhet të respektojnë njësoj si të gjithë masat e marra. Çudia e COVID-19 është që nëna paraqet një lloj imuniteti në krahasim me pjesën tjetër të popullatës. Ky është një sinjal pozitiv, është një lajm i mirë, çka duhet të inkurajojmë të gjitha nënat shtatzëna. Kjo nuk do të thotë as pak
që gruaja është atë zënë, do të sillet në mënyrë të ndryshme të diferencuar nga popullata e përgjithshme. Unë ju bëj një thirrje, si një apel të gjitha grave shtatzëna, ju lutem, tregoni të sinqerta për çdo lloj kontakti që ju mendoni apo që ju dyshoni që mund të keni pasur me një person me COVID-19. Teksa Shqipëria po përballet me COVID-19, nga 10 marsi deri më tani 205 foshnjë kanë ardhur në jetë si një sinjal shpresë dhe optimizmi. Në martinitetin e ri, Koço Glozheni nuk ka pasur raste të konfirmuara pozitive me COVID-19, po pavarësisht kësaj është krijuar një infrastrukturë veçantë izoluar për gratë që kanë simptoma të COVID-19 dhe trajektoria e shërbimit ndaj tyre është krejtësisht e ndryshme. Ne kemi ngritur një infrastrukturë të veçantë, unë nuk do të thoya infrastruktura e kuqe apo infrastruktura e verdhë, por është një infrastrukturë e veçantë ku çdo paciente, shtatzën, për të cilën kemi dyshimin minimal fillestar që kjo mund të jetë prekur nga COVID-19, ka një trajektore të ndjekjes, të shërbimit, të asistencës, të mënyrës së linjës krejt të veçantë dhe të ndarë nga trajektoria e nënave të tjera shtatzën, të cilat nuk kemi asnjë dyshim në lidhje me infeksionin nga COVID-19. Pra, është krijuar një rrjet i izoluar, një infrastrukturë e izoluar, e cila ka të gjithë asistencën mjekësore, njerëzore, medikamentoze. Në fund, Ilir Tasha mbyll me një mesazh drejtuar të gjithë grave që në këtë periudhë presin të lindin një fëmijë, të rrinë të qeta sepse ato janë shpresë, buzëqeshje për të gjithë ne. Një familje me 7 anëtar në qytetin e Beratit jeton mes varfërisë dhe mjerimit. Nëna e 5 fëmijëve u bën apel për ndihmë të gjithë qytetarëve që munde me qëllim që ta përballojnë këtë situatë dhe me zërin që i dridhe tregon se kur fëmijët i kërkojnë bukë, ajo nuk ka se çfarë t'i jap. Jemi në familjen Harize në qytetin e Beratit, në këtë familje me 7 anëtar, mes tyre dhe 5 fëmijë të vegjël, ku kudo ka pllakosur mjerimi dhe varfëria. Shikoni pak frigoriferin tim. Shikoni, është bosh. Fëmijët duan të hanë. Streja vetme e tyre është vetëm një dhomë e vogël, ndërkohë frigoriferi është gjithmonë bosh, ku mungon dhe qumshti për fëmijën më të vogël, vetëm 2 vjeç. Meraku i vetëm i qërimes nën e 5 fëmijëve është që të mundet të ketë ushqime për fëmijët e saj. Me zërin që i dridhet ajo tregon se fëmijët i kërkojnë bukë, por ajo nuk mundet t'i asigurojë. Për këtë qërim ja thotë se është e detyruar që 2 fëmijët i dërgojë te nëna e saj. Kam 5 fëmijë, jam nënë e 5 fëmijëve. Si ja bëjmë herë të ngrenë, herë pa ngrenë. Tani fëmija kërkon për të ngrenë, 2 fëmijët e tjeri kam çuar te mamaja ime, se duan të bëjnë detyra, të hanë, tash unë si mbaj dot me të ngrenë, se nuk ja dal dot. Ushqime s'kemi, jetojmë në kushte më keq, se një dhomesh, fëmija kërkon për të ngrenë, unë s'kam çat jap, se s'kam me çat i ble. Unë vet jam pa punë, kam 5 fëmijë. Më parë kur familjari Bojken Hariza i thotë që përpiqeshe të gjente punë, por tani situata nga koronavirusi e ka vështirësuar edhe më shumë jetesën, kur të dy janë të papunë dhe pas një ndihmë ekonomike. Kam 5 fëmijë, jemi pa punë burë grua, edhe besi për ndihmë, tani fëmijët të në hanë. Gruaja është pa punë, vetë pa punë, dritat të paguar, lekë s'kemi. E vetmja gjë që këta prindër kërkojnë janë ushqime për fëmijët e tyre. Kush mundet të ndihmojë këtë familje të kontaktojnë në numrin e telefonit 069 82 50 967. Koronavirusi është në fokus të një bloku informacionesh përgatitur nga gazetarët tanë. Ndjekim. Gjatë ditës së sotme në qytetin e Fierit, lëvizjet kanë qenë më të reduktuara krahasuar nga ditët e mëparshme. Ndërkohë dhe lëvizja automjeteve në rrugë ka qenë më e ulët. Në të njëjtën kohë janë shtuar dhe kontrollet në rrugë, ku pothuajse të gjithë ata që lëvizin kanë autorizim. Ndërkohë Bashkia e Fierit ka vijuar sot me dezinfektimin e ambienteve publike. Vlonjatët nuk i kanë rezistuar motit me diell, ku Lungomarja ka qenë e mbushur me qytetarë të cilët kanë zgjedhur të dalin shëtitja. Pavarësisht se orari i lejuar për të dalësh për të kryer pazaret apo shërbimet e nevojshme, kjo e mërkuri ngjason një ditë normale ku sheshet dhe rrugët janë mbushur plot pa u ruajtur as pak distanca nga njëri tjetri.
Kryetari i Bashkisë Kukës Safet Gjici ju ka bërë thirrje qytetarëve që të respektojnë rregullat e distancimit shoqëror në treg dhe të qëndrojnë në shtëpi. Gjici ka inspektuar nga afër tregun ku bashkia ka vendosur rrethët e verdh për ruajtjen e distancës si mas kyçe për mbrojtjen dhe parandalimin nga koronavirusi. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë regjistruar një rekord të rivdekjesh nga koronavirusi, teksa brenda një dite u regjistruan 1939 viktima. Ndërkohë, presidenti Donald Trump ka sulmuar Organizatën Botërore të Shëndetësisë dhe e ka kërcënuar se do të pezullojë fondet për të. Ai ka deklaruar gjithashtu se vendet e tjera mashtrojnë për numrin e viktimave. Në të gjithë botën janë regjistruar mbi 80.000 vdekje nga infeksioni koronavirusit, kurse numri i përgjithshëm i rasteve të testuar pozitiv është mbi pragun e 1.413.000. Në 24 orët e fundit, në Shtetet e Bashkuara, u regjistrua rekordi me 1.939 vdekje, për një total prej mbi 12.700, gjysma e të cilëve në New York. Megjithatë, presidenti Donald Trump sheh shenja shprese përkundër ditëve shumë të dhimbshme. Ai ka pranuar gjendjen e vështirë që po kalon New Yorku dhe New Jersey, por ka deklaruar se së shpejti kurba e infeksionit do ulet dhe tha se në vendet e tjera ka më shumë viktima. Ata, tha Trump, ose mashtrojnë me numrat ose gabojnë në llogaritje, por nuk ka specifikuar se cilat janë këto vende. Ndërkohë mediat amerikane kanë sulmuar presidentin dhe kanë akuzuar atë se është vënuar në masat e marra për të frenuar epideminë. Sipas tyre, ai që në muajin janar ishte njoftuar prej këshilltarit të tregtisë për rrezikun e pandemisë, e cila mund të shkaktonte deri në 1.2 milion viktima dhe ishte këshilluar të ndalonte fluturimet për dhe nga Kina. Nga ana e tij, presidenti Trump ka sulmuar sërish Organizatën Botërore të Shëndetësisë, duke akuzuar atë se ka ngritur me vonesë alarmin për COVID-19 dhe se ka reaguar dobët ndaj pandemisë. Ai ka kërcënuar organizatën gjithashtu me pezullim të fondeve. Nga ana tjetër, imunologu i Shtëpisë së Bardhë Anthony Fauci, në një intervistë për gazetën italiane La Repubblica, tha se Shtetet e Bashkuara kanë mësuar shumë nga përvoja italiane në luftën e saj kundër koronavirusit dhe se mjekët në Itali janë më shumë se kompetent dhe eronj. Nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës shohim tashmë situatën e koronavirusit në Itali, ku duket se më në fund po shihen ulje të rasteve të reja të infeksionit në kurbën e epidemisë dhe qeveria e kryeministrit Giuseppe Conte ka nisur të projektojë kalimin në fazën 2, e cila parashikon rinisjen e aktiviteteve dhe zbutjen e masave. Më në fund duket se në Itali po shihen ulje të rasteve të reja të infeksionit në kurbën e epidemisë. Pas një faze të gjatë në plaj, nëse në ditët në vijim konsolidohet kjo tendencë, mund të thuhet se kthesa e shumëpritur ka nisur dhe frymarrja e një populli të tërë do të jetë më e lehtësuar. Autoritetet e shëndetësisë në vend thonë se edhe nëse shifrat do bien shpejt, koronavirusi do mbetet mes popullatës dhe se duhet të zbatohen me rigorozitet masat e distancimit shoqëror, sepse çdo relaksim mund të nënkuptojë një rifillim të qarkullimit të koronavirusit. Takimi virtual përmes një videokonferencë midis kryeministrit italian Giuseppe Conte dhe grupit tekniko-shkencor të ekspertëve për të diskutuar mbi vazhdimin e masave të izolimit dhe situatën epidemike, pati si rezultat konkluzionet se e ashtu quajtura faza 2 do të jetë karakterizuar nga dy hapa. E para, pas të hënës së Pashkëve, do të ketë të bëjë me hapje të vogla të aktiviteteve të prodhimit, ndërsa e dyta, pas datës 4 maj, do të përfshijë një rimodelim tërësor të masave. Në çdo rast nuk u hipotezua asnjë datë, por u theksua vetëm nevoja për maturi dhe gradualitet. Gjithashtu mendohet se nëse situata konfirmon ende trendin zbritës në numrat e grafikut të epidemisë, do të fillojë lëvizja reduktuar dhe njerëzit do të dalin nga shtëpit, por me shumë masa paraprake, pasi koronavirusi ende nuk është mposhtur dhe duhet pritur të paktën mesi i muajit maj. Për autoritetet është e kuptueshme se sa më shumë kohë të kaloj, aq më shumë është e vështirë mbajtja e njerëzve në shtëpi, siç u dëshmua në fundjavë ku vendosën rreth 10.000 gjoba për thyrje të masave izoluese. Dhe duket se për të pirë një kafe në një bar apo për të ngrënë me miq në një restorant, do duhet akoma kohë për të pritur.
Komiteti Ekzekutiv i Federatës Shqiptare të Futbollit miraton kredin 1 milion euro me garanci sovrane për t'i ardhur në ndihmë futbollit shqiptar. Vendimi është marrë pas një mbledhje me videokonferencë, ndërsa shuma për 2 muajt mars dhe prill do të shpërndahet për 10 ditë, duke përfshirë futbollistët e çdo kategorie, po ashtu edhe trajnerët. Nëpërmjet një videokonference, Komiteti Ekzekutiv i FSHF-s miratoi sot planin për t'i ardhur në ndihmë futbollit në Shqipëri, si pasojë e krizës financiare që ka pushtuar këtë sektor si rrjedhojë e koronavirusit. Pas refuzimit të qeverisë për të përfshirë futbollin në paketën e ndihmës, FSHF ka menduar të marrë një kredi me garanci sovrane të shtetit, shifrën e 1 milion eurove. Kjo shumë do të shpërndahet në 2 muaj, bëhet fjalë për marsin dhe prilin. Konkretisht, parat do të jenë për futbollistët e çdo kategorie dhe trajnerët, ndërsa shuma që do të marrë gjithsecili është e afërt me 30.000 lekë të reja. Një premtim të tillë e bëri pak ditë më parë presidenti i Federatës Armando Duka, i cili u shpreh se nuk do ta linte në balë futbollin. Burimet të Report Televizion në Federatën Shqiptare të Futbollit bëjnë me dije gjithashtu se shpërndarja e këtyre pagave do të nisë në harkun kohor të 10 ditëve. Sa kaq mësohet se kjo do të jetë paketa e parë e ndihmës, pasi në rast se situata e pandemisë nuk ndryshon, do të ketë një tjetër paketë. Me siguri për futbollistët e Superligës, ndihma me 30.000 lekë të reja nuk është një shifër as pak e konsiderueshme, por në kategoritë e tjera të futbollit ton kjo është jetike, pasi shumë lojtarë e kanë mundësinë e vetme për të siguruar jetesën e tyre dhe të familjeve, pasi rrogat janë të ulta. Futbolli në Itali po përgatit rikthimin dhe janë 3 opsionet që po shqyrtohen për rinisjen e Series A. Në 4 maj, ekipet pritet të rikthehen në stërvitje dhe maksimumi më 7 qershor rinis kampionati që do të përfundoj brenda korrikut. Qytetarët italianë po mësohen me atë që konsiderohet faza 2, që do të thotë është ajo periudhë që do të bëjë të mundur rikthimin në normalitet të situatës pas emergjencës nga koronavirusi. Ashtu siç po bën qeveria italiane dhe futbolli, po studion disa opsione se kur dhe si të rinis Seria A, gjithmonë duke zbatuar këshillat dhe masat e qeverisë. Tema se kur skuadrat në Itali do të rikthehen në stërvitje është ende e hapur dhe me shumë mundësi data më e përshtatshme është 4 maj. Kjo dhe për faktin se datat 25 prill dhe 1 maj janë festa për shkak të pashkëve dhe ditës së ndërkombëtare të punëtorëve. Ndeshja e fundit e luajtur në Serie A është Juventus Inter më 8 mars dhe deri atëherë do të thotë se futbollistëve u bën 2 muaj pa luajtur dhe kanë të nevojshme që të bëjnë një fazë përgatitore të paktën për 3 javësh dhe sipas La Gazzetta dello Sport, data më e përshtatshme për të rinisur Serie A duhet të jetë 24 maj, por duke lënë edhe një tjetër hapësirë, ndoshta më 31 maj, kampionati pritet të rinisë. Gjithsesi, po shqyrtohet edhe një tjetër opsion që Serie A të rinisë më 7 qershor. Pra, 24 maj, 31 maj dhe 7 qershor janë opsionet për rifillimin e futbollit në Itali. Gjithsesi, kanë mbetur edhe 13 ndeshje, që do të thotë se duhen të paktën 6 javë e gjysmë që kampionati të mbarojë dhe kjo do të thotë që Seria A e këtij sezoni pritet të mbarojë në mes ose në fund të muajit korrik. Një sherr mes 2 personave në zonën e Urikumit në Vlorë ka përfunduar në shkrehjen e armëve. 2 personat fillimisht janë konfliktuar me njëri tjetrin dhe më pas njëri prej tyre ka goditur me qytën e pistoletës në kokë, duke i shkaktuar lëndime. Të shtënat me armë janë dëgjuar rreth orës 11:20 të paraditës së sotme, ndërkohë në vendin e ngjarjes janë gjetur 2 gozhoja pistolete. Policia është vënë në ndjekje të autorëve, ndërkohë autoambulanca ka shkuar në vendin e ngjarjes. Në vim do të ndjekim një blok lajmesh nga aktualiteti. Bektash Shërimi 34 vjeç është vënë në prangat e policisë së Durrësit pasi ishte shpallur në kërkim ndërkombëtar. Gjykata në Itali ka dënuar 34 vjeçarin me 14 vite burg për veprat penale trafikimi lëndëve narkotike dhe vjedhje me armë. Bektash Shërimi banues në Durrës do të ekstradohet drejt Italisë. Policia e Vlorës ka arrestuar Edmund Makri Aliko, 54 vjeç, banues në Vlorë. Gjykata në Itali në vitin 2013 ka lëshuar urdhër arrest dhe ka dënuar 54 vjeçarin me 12 vite e 8 muaj burg. Mbi të rëndojnë akuzat e trafikimit të lëndëve narkotike, shfrytëzim prostitucioni dhe emigracion klandestin.
Prej 24 orësh vijon të jetë aktive vatra e zjarrit në malin e Krujës dhe pse është përfshirë një sipërfaqe e madhe, ende nuk është bërë asnjë përpjekje për shuarjen e flagëve. Për shkak të terrenit të vështirë është e pamundur ndërhyrja nga toka. Dyshohet se zjarret janë të qëllimshme për të hapur kullota ose parcela për kultivim kanabisi. Kërkohet ndërhyrje nga ajri për shuarjen e flagëve. Një zjarr i përmasave të mëdha ka përfshirë pyllin e sodës në afërsi të Zvërnecit në Vlorë. Në vendngjarje ndodhen 3 automjete të zjarr fikses të cilët po punojnë në shuarjen e flagëve. Dyshohet që zjarri është i qëllimshëm, ndërsa përhapja e flagëve favorizohet dhe nga era e fortë. Të nderuar teleshikues, ka qenë gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ në Report Televizion. Shqiptare.com është adresa jonë zyrtare në internet ku në korale dhe me vërtetësi të plot mund të ndiqni informacionet më të reja dhe më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota. Aty do të lexoni informacione nga aktualiteti, politika, ekonomia, fusha sociale, nga sporti, kultura. Por mund të lexoni gjithashtu edhe analiza dhe opinione. Të gjeni video dhe fotogaleri, të votoni në sondazhin e ditës si dhe të ndiqni live Report Televizion. E ndërsa shqiptare.com dhe Report Televizion mund të gjeni edhe në rrjetet sociale. Faleminderit për kohën dhe vëmendjen e kushtuar. Vijoni qëndroni në shoqërinë e Report Televizion, bashkë takojmë sërish.